hoppas det, hon var ju bästita. Så ska hon vara? Vad ger jag bara på gasa hidja? Skönt att hon blir med som en sån här pågått. Vad ger jag bara med bara till bara till Jukis far? Att ha den med du forskar nu vill ha den dövväcket hon har redan nere. Så har man även en bra dövä? Vad tycker Jukis far till Kimi att du tycker mot du vill ha? Shana bolë si bolë mirë ju këmë thonë, në lasoj motërë stane edhe ty atë këmë thonë ka unë e punu puna. Në ka po bërë të ketë, ha? Ku, ku përnu shë më thonë? O, hepë shë nga pituj, shko të shpia, mërë e më olin dikon. Hec, më shkoj, hec. Ku me shku më thonë? Ku me shku, s'ki ku me shku, t'ja po do me dojnë me hupa. Qy shku me shku, a pe që atë i shpitanë ki me shku. Shëll mërë e bëmë me këmina, qysh atë e di ku nga bu. Hec. Kolaja të bja morë, që të dhe? Po, e vladi, po të shtika, gjithë shka me bëmë. Pa, më shpija i, më shpija. E mirë e ki që të te apë të të një. E ti o popë ku nga bu, se ke posë shumë besim mu, edhe fazlirë. Trimi që o trim i folët, e nuk jam e shpirtin të mizlet.